Njëri ku kam rana qëta. Po shumë player online. Po e ti. Oh shit. Myti. Myti Dintra. Trimo, më zbësan. Nëse kem nevoj, nëse s'kem heqesh. Moam semit veshëm edhe dollëm bojna. Në që përbëj dhe drup për kësine. Po ndolla min shu, bra tani. Dukut mi doll mi myta tani, hate. Okej, morën faj një pikeks me vete edhe dollëm edhe... Po po pikeks në gjithë qysh. Edhe e një va që o në boss, qka po do me morti, që farë orme? Ja me afusëm veshëm mirë edhe semi dollëm edhe luftojnë edhe bojna. Hate edhe dralin duhet me doll, se duhet mi kopë që do orme, se të mësën ke. As mod as pas kemi eq. Në vjetërim, qëta është as mod as ma shumë dhe mësme. Dhe në modit me ru me pru pak në bot. Bojmë arse të bojmë. Mere semi pluma ki, unë në vesha qështu. As mod s'kishim eq, a? Ki një as mod, mere me një as mod. A një jo, unë mirë, mirë më qështu. Veç duhet pak ma shpejt, bërë adrani. Pilqej, pilqej pak fullon, të të man. Qoj, ke metal të full trim, ki metal. I mora unë metalin, i e ka prej furnoza. Nel. Pa ndeo në pelqejt ashtë, edhe pak sult për pasra. Qe, të luftu janë adrenalin, dy veta janë. Po me logik njerë nuk e bën dikush bazën për bol zero, që pesha pesha. Po pesha, pesha me të kusja, ashaj? Po, po, po. E ka qërë, e te i përshë. Dead, dead. A te myta? Po, dhe. Dead, e tre. Bravo! Edhe një tre me kam duket. Po, tre me kam edhe njo. Dead është. Bra. Dead është. A ma kja rruk njerë se ti përveç me një. Po, po, ja, kom rruk. Edhe njo është trim. Pyti. Pash, zodo. Tu hongrë është. Rrake, rrake me shutuam. Gjasht lejtarja në trim. Ku sa shumë, ej. Rrake, rrake, rrake. Tre veta e. Jo, njën jo të luftu me ta, dy janë. E myjtë e dikush dikon. Dead është njën. Finish tjetëri. Edhe një vëllë fëtë dresë me. Hit. Jo, dy janë. What the fuck. Adrenalin për mas më unë është minë zonë. Qëta e më ka gjenë? Të luftu janë mës vetë. Hit, dead një. Hit, mas gurit është, s'kom pluma ma. E ka marrë lootin kjo p***ka. 4 pluma i kom adrani. Dead një. Bravo, vi që rrëmuju për tjerë, s'kom pluma ma. Full lootin e kam. Mës bëjt loot njerë adrani, se ti ki pluma unë, s'kom pluma, unë e bëjt loot. Që të kote në? Adrenalin? Po? Së pas kanë sa në burë këta prej orme. A dhe më që të tonë e ki? Kush po gjun? E jeti? A dhe që të? Që të? Unë jam këtë? Jo dhe sem, që ku është të full? Merë pluma? Merë pluma? Ku adrenalin duhet me shumë bazë, man? Po dhe po, veç merë pluma. Ruj, ruj ti, ruj. A i mure, a ko sami? Unë e kam samin. E e ki samin? Po, e kam barë. Shtu ka do luta, ata qujem qëta në bazë. Prit, prit një, vesh veshë mirë, vesh dvesh, anë. Vesh jem. Ku është? Ik, ik tërim, ik lërgo. Pit se ka do luta që. Tjallë. Peshë. Ja, pa ta që... Masa soj! Hit! Hit! Ja, barre! Dead! Rruj, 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 semi, semi, semi... Duhet me ik! Ha dhe ik! Dibja myti për masë! Par zonë... Qërë, tëne, ku më kërë? Dead! Myti dhe ty! Sol, sol, haj! Qa po thru me bo, a ta që që ta loot? Erra, rrë, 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 se erra! Haj! Edhe morëm lootin teme dhe esën pa, esën pash! Shit!
Që ne ima të në udhës e kinë, e di, e di. Qëtu të gafru një? A e morë lutin? Po? A ma ke morë të mësunin ti? Jo, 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 aja ka morë në trup, kështë. Po? A e mirë, o burë, hatë të shpejt. Vesh pak, të rimë se dhe vizet njerë të ashti vesh në pak dhe dhe bre? Paru i se se mi gjallë, o burë. Qo ka bon mërë kjo? Kushtë du të mësën? Unë e përbur. Me kallin e ka ardhë. Hadë, ejk, ka unë, më shu full, më shu full, më së rillu. Sëmë. Mi e mirë, unë nuk mora as matë, asen e... E, po t'ja, pëshe ti ke mërë do mësën atë kësë bërë. Po t'uat si ku më prejko, bro. Po dhe, po jutë mi jetë, a vidin. Unë e që ku më marë është. Sami, kjo Sami dhe të mësu, në është që i ku më gjithë. Që i ku mërë pëtë eja e pashtu. I që që të parë në qëti, li e qëti në pashtu, që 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 të. Të veni vetë. E ku shumë gjujti Sami, o mërë. I që këtu parë buat e leshit. Që dritë e flashlight në bëhë, gjujë këtë rëzë bëhë leshit. Vesh të kje e në lajtë 6-in, a? Dhe të me pasu i desë. E di di, po ja këthej shpinën në nëjnë. Sto vesh të di. A, s'pas ka balkon të kjo. Që kjo balon të ku ka kesh. E qede? Po po e qede. Njeri me kolle ka vjen. Ama ne i këtër. Qërë, qërë sa ndukoni, por zote kështë që. Po bo shumë zhurë. Shumë zhurë kjo. Ti veç më kallë zëmbre të kriti dhe ne pasa mujtë izi me jajë headshot. Të mësëna? Po dhe, që jajë futi kjo. Ja me së mundet në dita shtë edhe. AK atë në një bolt. Po, por zote, gji, gji, my friend. Holy fuck. Hadë. GG, AK. Hadë, këne, këne, këtë go. Hadë në boltin pas zëmë. Po, pas kam pluma, veç gjumë i dhatë pluma. Ja, vla, s'pas në për AK. Hadë në ndinë. Vitë që ardhejt i kom. X, mërë, këtë, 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 me kovë sa abita ka filme. Që e në qështë të dhejtë, të rizikime. Adrenalin unë vishë duhet me gjujt me EK edhe më mshemë. Ska lirë. Në kapote. O, e rdhja bëse që në naked në kryj sens, ho. Apo këse më jafut? Që e me kovë? Le të remboa, le se që në, le të luftu në më zvejti, le. Le, më sa e ka bomë në njënitë. E që që. Lese gjuna, hajtë të sashtë... Dhe ishte me testu, bre? Masajt be me testu, ishte më stanit. Ishte... Delete e bonë. Jo, vishin i mova që atina me bo, që the gjuna. E myta të tërkon. A ne po e di, pa a me... Pa i që duhet shka dhe në... A duhet me dollë këta që dykuaj. A duhet me dollë këta në jarë me mlidhë komponente ose në isë. Mrena, mrena, adrenalin rruj. A e njëva, vetëna? Po, e njëve, njëve. Dajtë është. Bra. A ka pasë shokat. Që një e tre, full gear është. A gjyri dyja? Rrrrrrr, rrrrrr, rrrrrr, rrrrrr. Më ka bo delete. Tre vita i ki. Ka bo delete? Po, po, më bo një delete. Me coffee can, coffee can, po zdi qka është. Pesho, pesho. Dead, një. Edhe dy ki. Okej. Hey, watch out! Si ki. Qka janë? Kse, hazmota e që si sen është. Bë, coffee can-a nuk di qka. Nuk kanë di qka të dhe. Hey, watch out! Oh my god... Ma prishi punën theu, bur... Po ishtë pojta në onën e majtë, djetë. Që me përmi e ki, që përmi e ki? Shu, shu. Dë veta e ki përmi, në të ponë në dytën e ki. Pisha, pisha. Dead një.
Apo mundesh me marr lootin, që te arme ndor? Mere kalli nik. MP5 në të gjitha. Rytëm se ka shumë njerëz, veç largo. Ho, për mas, mëre! Da, dhe. Përne me A? Po. Unë kam rët sajn... rët sajn... A i këti adrenalina, i ka? I ka, se radiation, mëjtë radiation. Radiation. Trim, kam edhe për ty, orën, pa e thënë e ketë. Përne me A? Po. Shpejt adrenalin, duhet me shku shpejt. Prit, prit, hade, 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 hade. Ku je dekti, ku je dek, kalëzë? Jo, së mdek më në gjallë me i ku morë sajnë të një. A një adhe me kalli shpejt, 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 shpejt. Me helikoptere në ato. Hadi, pra se s'ka li dhe u murë. Torë me kalli. Hadi, adrenalin. Qepe, për ty që kanë gjithë shka. Ku kurë të sajnë pas këtë? Kati. Në kryp sajnë si, e? Bra, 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 adrenalin duhet me shumë shpejt. A dëmë bandosh? Haj. Kapi, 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 mësar gjëtërim, kapi. Hadë, shpejt, shpejt. Në qëtë aje? Pa i shkon mirë, po du në shtajnë të ikë. Hadë, hadë, t'in zonë, hadë. Hadë, hadë, se e kemë spotin e mirë. A me gjimena? Po, po, për mi gullë vuj. Hadë, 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 pa, se në të ikë ata. Se të ikë, pojme, në të ikë e në rëftu tërim. Dje, së që fonë. Shush, shush. Pisho, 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 që theve, u taq. Pisho, pisho, hada dhe. Ja qim në orën shti. Dhe një. Rrish të MP5 të amyshe. Vish lujt slova të radin. Dhe të njone. Dead, dead, krejt. Po më dohë. Jo, së është dead, krejt. Kushtu shkollë, kushtu shkollë? Une, une. Edhe një qëtu, edhe një qëtu. Rrrr, që ka vjen sniki. Hazmat, hazmat. Dead. Krejt jenë dead, jem të verë adrenalin, bon loot sa dush. Une po vetë loot. O, zda sa hazmat e tre. E di, fajtin e kem vitu në adrenalin. Ja u shim. Hazma, hazma. Dead është. Vesh mës... O, zata të nëmë sa më shonë. Allah, Allah, sa lukëti, vesh mës këtë. Hadë, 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 pështu, atë e shkoj unë. Dy hita e këmë bo. Hadë, për shkoj ti bëj përsa ti në. Vesh mës këtë, mës këtë, mës këtë, vesh ti palej sajnë. A po më këshyrë pa? Me kolli, me kolli, me kolli, me kolli pusht. Ka kësy, ja? E ka rru... Ja. Ka kësy? Ka kësy? E ko... Dead është. Adrani, në rrujim, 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 mos të njim. A ki më resturin gjatë harrua më drejt? Po, po, kam. E din sa i kam? E din sa olë min i kam? Një rru... Shruj, shruj, vesh shruj. Po i ka dalë dolë, po. Po ti. Dead njone. Bra. A vetin ka du t'mu ruti, vesh anej për bol, kan e ne. Po, ka mali. Po qanej, vesh anej kujdes. Kina ton, bëllau, mës të djash, vesh bëllu t'ra anej. Yes, po dal bërbur, vesh po këshyri, mës po... Kuku adrenalin, subhanallah. Une këm ven, vesh edhe pa. O, e, thët mi ka shti kalli. I gjuhë e qia, unë nga bëjmë shumë. Fuck. Dropa të këtu. Që pas kemë edhe kuaj, adrenalin. Që kur ta shumë se më kanë morë trupin. Po. What? Am qitë rjetja? Vlak, vlak. Diqka blëkim.
Adrenalina, do ta morim kuajt. Hadi. Let's go. Merë kolin. Kuku adrenalin sa luti. Unë e ku marrë shumë syringja, nasha duke mi lanë syringja, në mëna i se vetër, po armë t'i ku marrë keq. Po armë t'i mira i ke marrë, na, po dinë. E më të shku ka baza? Po, bashka baza. Njeri për bol. Hazmat. Ha, da, da, si inim bol. Kur qërët sajnë... Që, që, dul, dul, dul. O, tha, cifr. Kur për që nonën? Hec, e kom rrugën edhe, në e kom rrugën. Ja, e kom myt. E myt, da? Kujtë e kolit? Ja, sh**, tele aty me bol, kështë po bëjt i shka. Që të tjetë hazmatërim e myshëm? Dët. Qysh me volu, thuj. Unë e kom venin, duket. Revolver, Adrani. Me hazmatën hec edhe li revolverin. Shkila. Vesh hazmatën a vynive. Had. Qiqi. Që se ka një skallë. Po e shpenë sa të mirë. Po që shmi gje e Adralin, që... Unë e akum kojnë nivell dhe dresa, si që akum kojnë dhejshme e përgjumë. Ej, këshurë sërinja, unë mësh, mësh edhe që tonalë sërinja. 2-3 pajtonë, tom, kësi, MP5, azmata, sërinja. Këshurë e manë që ashtë, ku je? S'kim ven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 azmata i kam. I kam 3 të mësuna, një MP5, një semi. Këtë luti në serverit, ma. Veç pak, a pindreqen pak, qërë jam me ike, aj, me tët. A shkojmë a pet, a i gjujnë edhe i të me njerë. Pumërë, hadhe. Paluna ma vun. I ka naltë, veç këtë i lo. Kush, të qërë, së për shumë mirë. O, për mi. Full gear, a shka është kjo, hazmat. Jo, hazmat. A mi a kërësida ja? A, mi ike. Jo, iku, shumë shumë. O, jo. Double headshot, majtë pusht, majtë pusht. Majtë pusht i ki, karo pusht. Lovja. Veç syringja dush me datë. Veç armën dhe se legjaj. E mura ta mësunim i ka pusht. A e mura krejt, a e bon lup? Po, e mura, krejt. Hadë të shumë që të të qaj e vazë. A ki, qëfar armë e ki? Semi. Hadë me atë mësunim. Shumë. Kërma asmar. Jam low, iki. Ka push? Spesha. Tu heal jam. Ku ësht? Nalt e kemi shte përmi. Nalt përmi! O, pesha. Hit! Po i bëj push nëse e ki bo hit. Ja ka marrë looting, bro. Po i, po i. Dy hita e mbo. Hadë, shpej. Ma ka më karru. Shpesho. Tre hita me semi. E pas ka bazën qëtu atë rani. Po thu? Ja që po. Shpesho. Dhe. Po bëj. Se ka mora. Që kjo shtrem? Qysh? Së të ka ik, mire ka. Nuk është do të pesë. A e gjallë? Po, e vita. Revolver ka dalë pizda. Për e ta është që i njejti atë rejtë. Dë azmota e kësa, pëse me lugë edhe mesë. Trim për bolë e kini jenë për të shenë. Po, pesha. Dë vita. Jum ka i boj push, veç moj. Pushe, kom rrug, njonën e ki very low, dy shpi ki. Pushe, drejt ki, nëz... Na po ikin, no? Po ikin. Rrëm së ka na vit. Pisho, jum ka ikin. Numër. Hit dy her. Hit. Close ki njo? Ja, nuk është bashk close.
Me vizit nuk e shumë. Dead një. Lov jam. Shefo. Ku me jeti që kjo? Për mas më e kiti. Ka me dek. Pështova adrenalin. Ruj, s'ki nevoj me rezikunja. Tu bo heal jam. Qete një vala, s'ki ja? Kam. Headshot. Dead. S'po t'i jo dead, a është trupi qaj? Dead. O, adrenalin. Oh my god. GG. Në altrimi. Ku more në? Headshot dead. Let's go, adrenalin! Let's go! Adrenalin, ik. Trema, do të me shku, bro, me ec, kam pain, sa kam gjak. Një dekshtë. Ado. Oh my god, që e këmë po. E pëse e po gjumë veç një po gjumë se mi adrenalin. Shushu! Peni. Dë vetë, adrenalin. Unë më lartë tje, veç dje. Okej, hajtë. Po pëshën një, naked. Dead. O, dhe një, dead jam për mas, lovë shpiki. Dead ja? Po, nëktem, lovë shpiki. Iko. Po pëshën. A e ke rok? Po, headshot e ka. Dhe të shpiki, dje. Dead. Hade një mam. A më i me di mua? Po, hadade. Po ja marrë samin. Bërtit një game. Hade, test. Headshot për e nomen. U që, adrenalin. Po, jam të po hil. Që. Së ole, lu është, mësani. Dead full gear. Hit edhe tjetër. Bra. Jo, së që, ndokit se ka rëtësajn gjerë që e myta, ose i kej. Po? Qa ka? Jo, sen i ka. A, kështë i kej. Koku e, një zërg e palum, bro. Ruj. Bëni qëta lutë dhe atë, unë i bona. I bona. Oh my god, ok, ka fiken me kësi të reja trim, që kam qef. Hate, ik mos shko që anë i ka erdhen, pak ma të majtë shko. A ishtë ofër? Po, unë jo. Kuku, man, kuku. Një njeri! E pas ka kryt e fort. Ka mi shku mi bo, dilit njerësht, e mu këthy. Tre semi, një pajton, dy azmata. Unë e kam të semi. Edhe rëtësojnë. Mil. Dead adrenalin. Mil, jaja, e myta. Ke kam myta adrenalin, jem low. Pretëm pa, sërëm shumë kështërëm edhe së me mujtë. Oh my god, full low adrenalin. Gjeka, merë. 4 hita. Dit ma shvetrim. Kush? Dit ma shvetrim, te... Pesho, ka i, gaj, fur. E mur full. Iko, lalalik. Iko me full loot me kaleri. Shush. Dhe dhe shrëtsojni për mi. Hit atina. Që ku e pas kam bazën edhe. Trim, po shkete im bazën, ne? Aj qaj? Dhe dhe sh, hajt, shko. Shko edhe shko shpejt të trugë ato burë, se aj s'ka mujt mi marë kur.